Ky apartament i bollshëm, i tipologjisë 3+1+2, i mobiluar, plot dritë, i pozicionuar pranë Parkut Rinia, ofrohet për shitje me vetëm 850 euro metri katror. Apartamenti ndodhet në katin e tretë të një pallati të ri pranë Parkut Rinia, buzë rrugës Kozma Naska, në një zonë shumë të kërkuar në Elbasan. Prona ka një sipërfaqe totale prej 136 metrash katrorë së bashku me pjesët e përbashkëta dhe është organizuar në mënyrë shumë funksionale, me ambiente të mëdha, dhoma të bollshme dhe një strukturë të rregullt që ofron komoditet maksimal për të gjithë familjen. Apartamenti disponon investim dhe mobilim të thjeshtë, praktik dhe funksional, ndërsa drita natyrale depërton gjatë gjithë ditës në çdo ambient të banesës. Një tjetër avantazh është ballkoni i bollshëm, ideal për momente të relaksit, si dhe fakti që të dy tualetet janë me dritare, duke siguruar ajrosje dhe ndriçim natyral. Zgjedhje ideale për familje të mëdha, hapësira komode dhe organizim shumë i mirë, zonë e preferuar për banim, raport shumë i mirë me çmim sipërfaqe.